Nëse mund të na sqarosh cili është personi arrestuar sa i takon dosjes së mikrokredive. 43 vjeçari Alban Koti është arrestuar nga krimi ekonomik në policinë e Tiranës, pasi ishte shpallur në kërkim me një masë sigurie të vendosur më herë, disa muaj më parë nga gjykata e Tiranës, por me kërkesë të prokurorisë, ajo e masës së sigurisë arrest në burg. 43 vjeçari Koti është ish përmbarues gjyqësor në fakt dhe është si pjesë e një dosje me gjithsej bashkë me Kotën me 9 persona të pandehur dhe të hetuar nga prokuroria e kryeqytetit. Kjo në fakt në sajtë e hetimeve të nisura disa kohë më parë, si e njohur tashmë si dosja mikrokredive, ku Kotë bashkë me personat e tjerë kishin rolin e personave që fillimisht merrnin blinin kredi nga një bankë niveli të 2 ato të këqija dhe më pas qytetarët që i kishin marrë këto kredi i detyronin që të merrnin një kredi të 2, të 3 apo dhe të disatën për ta shlyer këtë kredi. Dhe në momentin nga hetimet ka rezultuar në fakt se në momentin që këta qytetar nuk i shlyenin këto kredi që ishin marrë që në krye të herës, pikërisht përmbaruesit, por edhe personat e tjerë që kishin lidhje në këtë skem piramidale, mund të themi të ndërlidhur me njëra tjetrën, u sekuestronin dhe u bllokonin atyre si llogaritë bankare, po ashtu edhe apartamente apo banesa dhe pasurit të tjera të paluajshme, vlera e të cilave shkonin gati në 500 fish më shumë se sa vlera e kredis fillestare që këta qytetar kanë marrë. Në fakta ishte në kërkim nga ana e policisë, por me një vendim gjykate të masës së sigurisë arrestit me burg e caktuar më herët në mungesë dhe ditën e sotme është arrestuar nga policia e Tiranës dhe pritet që sipas procedurave dhe ligjërisht brenda 2 ditëve të dalë para gjykatës për t'u që konfirmuar mund temi masa e sigurisë ajo arrestit me burg e caktuar më herët në mungesë për Alban Kotën 43 vjeç. Mirë, Gjencila, unë të falenderoj për gjitha këto informacione që përcolla.